italiar vëmë brënda? A stopuar, po ka... Ja zakonisht e rëndësishme problematikat e lidhje me mizën ujiri. Më them që në qofë se duham që të kemi jo vetëm sasin po dhe një cilësi të mirë të vajt ujiri, mënyrë absolute lidhën drejt për drejt me korelacionet e infeksionet me mizën ujiri. Duhet them diçka që ecuria këtij dëmtuesi është totalisht e lidhën ngushtë me faktorët klimatikë. Ne në përgjithësi, qoftë edhe nga suporti që kemi patur në bashkëpunimin me ABA, kemi bërë të mundur monitorimin në dinamikë të problematikës së këtij dëmtuesi. Dhe po të themi që duke filluar nga muaj korrik gusht apo deri në shtator, në mënyrë absolute nuk kemi patur infeksione. Dhe kemi rekomanduar her pas here mos realizimin e trajtimeve kimike deri në moment. Momentalisht kemi arritur në një fazë të re, si rezultat i areshjeve dhe si rezultat i uljes së temperaturave dhe i rritjes së lagështirës aerore, jemi në infeksionet e para nga miza ujiri. Duke qenë infeksionet e para pastaj, duke pasur infeksionet e para, krijohet mundësi që miza vendos vezët, duke vendosur vezët kemi larva të cilat krijon galeri, dhe pikërisht pastaj brenda këtyre galerive apo në brimat që krijohet mundësi për të pasur procese aerobike, duke patur një fermentim intensiv aerobik. Dhe si rezultat, ndodh që, si thua, lëndët yndyrore kthehet me acide organike, ndo kemi një përshpejtim të shëndrimit të lëndëve yndyrore në acide organike. Dhe duke patur një nivel të lartë të acideve organike, dhe krijohet mundësie për të patur nivele të larta të acidit oleik. Dhe duke patur nivel të larta të acidit oleik, kemi atëherë një vaj me aciditet të lartë, me shije dhe aromë të pakëndshme. Kështu që do thosha që jemi në momentin pushor për të qenë të kujdesshëm për monitorimin e mizës së ujirit dhe për të realizuar trajtimet kimike. Trajtimet kimike në këtë moment janë trajtime që duhet në aspektin kurativ. Pra, nuk është më koha e përshtatshme për të patur trajtime parandaluese apo metodën track and kill, pra tërhiqje e dëbrit. Pra, duhet patjetër që të realizojmë trajtime kurative. Dhe si do rekomandosha në këtë moment, një produkt i cili është goxha efektiv është deltametrina. Pse do rekomandoj deltametrina? Është produkt që vret shumë shpejt, bazuar në mekanizmat e veprimit, dhe nga ana tjetër, ajo është shumë e rëndësishme, në qoftë se ne realizojmë trajtimin me deltametrin, periudha e karencës nuk është e gjatë, është jo më shumë se 7 ditë. Dhe pikërisht, kjo është një element shumë i rëndësishëm i sigurisë ushqimore. Pra, edhe një për të gjithë fermerët, të cilën na ndjekin nëpërmjet platformës ABA Online, do të rekomandojsha, jemi pikërisht në momentet për të realizuar trajtimet e para për kontrollin e mizës së ujirit. Momentalisht kemi pikërisht çeljet e larvave të para. Kështu që jemi goxha efektiv në të kohë për të realizuar këtë trajtim me preparatin Deltametrin si një alternativë kurative.